أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد تجذا فلندريمت ما أبسلوت متبلوتا إتاكون وتم زوتي التون كريوسي تجسيس الله سبحانه وتعالى Përshëndetjet tona, përshëndetjet e Zotit Gjellë Gjellaluhu, bekimet e ti, rahmeti i ti, të gjitha mbi më të mirën e njërzimin, Muhammedin, të birën Abdullahit alayhi salatu e selam, mbi shokët e ti besnik, mbi familët ti të ndërshme, mbi gratët ti të pastra dhe mbi gjithë muslimanët anë kambotës, të cilët e ndjekë rrugën e ti më të mirë, deri në ditën e kiametit. Të ndëruar dhe lezër, Me lejnë e Zotë Gjellewala, dhe ndajmë disa minuta nga jeta jonë, që shfletojmë nga libri Zotit të bare kjo vëtë ala, të shfletojmë nga hadithet e pengamberit tonë, sallallahu aleyhi sallam, edhe kuptimet e djetarve, duke undihmue me mendjet e tyre dhe shpjegimet e tyre, në mënirë që ta kuptojnë a fejnë e Zotit Gjellewala, si që është iknaqër Allahu të bare kjo vëtë ala. Në vazhdimin e ligjëratave mbi ciklin ndërlidhshmëria e pandashme në mes akides dhe edukatës, në mes etikës, tërbijes dhe besimit, kemi kalu tek raporti ndërvlazëror, edebi ndërvlazëror në mes muslimanëve dhe kemi përmenë se sa është lidhur ngushtë edebi ndërvlazëror me besimin. Në ligjëratën e kaluar kemi përmbajtur nga fjalët e Zotit dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se vëllazëria është e shenjtë. Vëllazëria në Islam është e shenjtë. Raporti ndërvlazëror është i shenjtë dhe kemi thënë se nuk ka vëlla të shenjtë, mirë po bërthama, themeli i cili na bashkon është i shenjtë dhe ajo është fjala e Zotit te bareke ve teala innamal mu'minuna ikhwa. Me të vërtet, muslimanët, besimtarët janë vëllezër. Dhe ky parim është parimi nga i cili nisemi në shpjegimin dhe shtjellimin e kësaj meseleje. Sot do të vazhdojmë ende me raportin ndërvëllezror për shkak të nevojës së madhe që të pasqyrohet dhe të gdhenemi si duhet atë surën, atë pamjen, atë dukjen e brendshme dhe të jashtme të konceptit vëlla. Jetojmë në një kohë ku mbizotron fasada. Jetojmë në një kohë ku tek njerëzit është e rëndësishme pamja. Është e rëndësishme që ti në një interes të caktuar të kësaj bote të kesh dobi për dikan, pastaj është punë e madhe apo punë e cila nuk luan rol se sa jemi në gjatë të Zotit të bareke u të ala. Pra, ne edhe jetojmë në kohën e kallëpeve të jashtme, duke mos i gjurmue brëndësit, thelbët, nervat, dërsa neve dim se feja Zotit Gjellewala është ngritur mbi nerva, mbi themele, mbi thelbe, mbi bërthama. Njeriu nuk është njeri pa shpirt. Allahu Gjellewaluhu, kur e krijoi Ademin, e krijoi nga lloçi. E krijoi nga lloçi. Dhe e la me e shiku me laçët, në to e shikoj edhe iblisi dhe qarkulloj ke rëthi. Mirë po, kur filloj mu qujt Ademi njëri, në momentin shka Zoti i friri ati dhe tha, une do t'i fri shpirt ati. E kur t'i fri shpirt, bini sejde, që do me dhonë se nga momenti që njëri u ka shpirt, ka ndër të Zoti. Ndërsa, e kundërta e fesë Zotit është qënjërzorja, qënderimi, me elon njëri unë pa nderë, me elon njëri unë pa vlerë, me elon njëri unë pa zotë, me elon njëri unë pa rrugë, me elon njëri unë pa moralë,
ketë kjo nga vjen, nga shejtani, nga sa i gjelozoj se Zoti i friri në shpirtin, në trupin e Ademit, alejhi salatu vë selam, dhe e gjelozoj, që do më thonë se iblisi gjelozon shpirtin e mirë tonin. Iblisi e gjelozon shpirtin i cili frimon në rrugë të Zotit të Barekje vëtë ala, dhe dëshiron rritje në numrit të djallëzis së ti. Do më thonë, aj do prej neve nuk donë, a keni pa ndë njëherë iblisit dëshiroje mi andru dikujt ftyrë? Asë njëherë. A keni pa dikujt iblisi me e gjelozu së është i heshëm? Kemi përmenda. Nuk gjelozon, nuk ka zili. Nuk ki në të rëson se farësyki, farëfloki, sa mirë veshësh, hiç nuk e ka këtë gajle. Andaj për nga mberi alejhi salatu e selam, kur në tha, kur në e kalzoj hartën, ku lëviz iblisi, asë nuk tha në ftyrë, asë në si, asë ku, ku tha. Inë me jegjëri shejtanu me gjëre dëmë. Shejtani qarkullon, ka qarkullon gjako. Ti ja shka du shban, mu më duhet mrena. Qka duhet mrenda? Me të prish prej për brenda. Me të prish prej brenda. Nëse prishet prej brenda, atëherë edhe ma shumë e shton zbukurimin të andë të njerëzit. Andaj dhe për nga mberi sallallahu aleyhi sallem, se gruaja dhe femra e cila del për provokim të burrave e zhveshur e kështu me radhë, tha për te zbukurimit qka jo e ka bo me dur të veta, edhe shejtani e zbukuron në sytes e njerëzve. E i thot njerëzve, këshirë në sa e mirë është. Do me dhanaj nuk e ka për qëllim ftyrën, pa e ka për qëllim ta more ketë ta vendosën haram, Zotin arrujt. Ne jo du të kuptojmë këtë mesele, që të kuptojmë a pastaj muabetin që ka nga dojna me shtjelue. Ta kuptojmë se iblisi me neve nuk ka problem me ftyrat tona, me durët e tona, me trupat tonë. Ai ka problem çfarë shpirti kemi. Ai ka problem çfarë shpirti kemi. Andaj ai xhelozon kur ti ban mirë dhe tër mundin e jep me të nal prej të mirës. Nuk i intereson. Ai intereson kur të bësh mirë me të nal. Andaj e shef njeriu kur do me bëni punë mirë sa shumë lëkundët nëse se ka imanin e fort. Pse lëkundët? Qëse lëkundi kush? E lëkundi ja jep 100.000 që shka thonë nga mbeli alejhi salatu e selam, kur do robi me dhonë sadaka, i vjen shejtani i thot, po ama, fukarallëk i randasht. Fukarallëk i randasht. Dhe po dhe ishtaj me bleni haram, kur se ndalën? Kur nuk e ndalën? Mirë po nëse do në me dhonë sadaka, i thot, po, ama me meti varfër nuk ka është let, pasuria, paksohet, ki fmi, ki ketë, Për nga mbërë a.s. në cilëson ku dëpërtonaj. Do me thamë dhe zërneve duhet me erujt shpirt lëkun, shpirt rorën, se dhe Allahu Gjelle Gjellalu njeri është me shpirt. Trupat, jorë asish trupat i vdes, Zotë i unë Gjelle Bohala. I vdes. Dhe mbet shpirti, shkon lartë, këthejt poshtë, mbërë zakh jeton, deri ditën e gjikimit, ndërsa trupi, kalbët. Andaj, ti rujmë këto brendësit të shpirtit, këto elementet të sëtë nëjë ka privilegju Allahu Gjellu Ala me to kur nëjë ka dhonë. Vlezër, edukata ndër vlazërore nuk është vetëm ligjerat ku ne kemi mundësi këtu me shtjelue, me shpjegue, me laburu, edhe ju keni mundësi me dëgju, mundu me ledzu, po qëlimi i ligjeratave kësaj tërbijës është që na me të vërtet me vendosë pak gishtin mendje dhe me thonë a më zval ka diçka që ka duhet mu përmirësu të këneve. A më zval me të vërtet ose jemi plotësu në përsusmërin e plot që s'ka guxim mu prek të na diamanti cili shkëlqen të na ant apo duhet me umjeku dhe me shku të doktori. Në me thonë, mos të mbete kjo ligjerat e thatë, po të mbete apo tjetë një loj mnisme e përmirësimit tek muslimanët. Përmendëm se edukata me e lartë është edukata me Zotin. Pas edukatës me Zotin vjen edukata me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pas edukatës me pejgamberin vjen edukata me njerëzit. Dhe thamë edukata e parë me njerëzit është edukata me babën dhe nanën. Pastaj vjen edukata me bashkëshortën.
Pastaj vjen edukata me familje. Pastaj tham se vjen edukata me vllaznit, se do të ki jashtë vllazërit musliman. Tash jemi këtu te kjo pikë që do të zgjerohemi pak. Ta kuptojnë na bërthamën e të qenurit dikush vlla. Dietarët kanë thënë, Allahu xhallahu ala e ka sjell shumë vllazërin në Kur'an. E ka përmend fjalën vlla në Kur'an. E ka përmend fjalën vlla për shejtant, se janë vllaznin në mes veti. E ka përmend Allahu xhallahu ala fjalën vlla në xhennet, ikhwanan ala sururin. Allahu e ka përmend në xhennet se do të jenë vllazër të cilët do të rinë në përkulltuçe dhe do të jenë të gëzuar në vendet e tyre. Pra fjala vlla figuron shumë në Kur'an. Gjithashtu fjala vlla vjen shumë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, duhet njeriu të ndalet me thelve, jo me sipërfaqe. Vlla, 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 dhe fillon rutina e emrit vlla dhe humb kuptimin vlla. Vlla musliman, ai vllavi, ki vllavi dhe asni vlla. Po, njeriu kur ka rutinë nuk e kupton. Sikur që Ibn Qayyim el-Jauziyje ka thënë, duhet të mbrojë njeriu nga rutina e ibadeteve. Apo i vjen dikujt rutinë mu fal. Pes vakt, pes vakt, pes vakt, pes vakt. Edhe kur t'ja nisën në mu bo disa vite, e shef se mo nuk e njën namazin ki. Dhe shumë balë lëvizje. Edhe pas ta njërës ta në kohën thënë, e kun pas pas një namaz në fillim atëra shumë ma i lezet që mish. Shtash diqysh, nuk e njëj ata. Pse va? Nga se ka fillu njëri ju me i folë dhe detës, namazli, unë gjami, unë e falna, dhe fillon mo mu bo kjo fasad. Dhe fillon me hub shpirtrorja. Edhe vetëm i shof në murrë, i shof në qilimin, e kështë me radhë, bojmë trekti namaz, i shes me ata, blejmë dishka, shkojmë që titmi, vimi prapë, edhe salamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh, kjo nuk është namaz. Po, juridikisht kemi thonë se nuk i thojna përsërite. A mo shpirtin e namazit nuk e, a i s'ka fol me Zotin xhallahu ala, a i ka fol me atë kolegën që ka pas punë atje, pas ta ju ka këthije. Kështu është edhe me shumë terme, vla musliman, vla musliman, vla musliman, dhe mbetet termi thot. Andaj, Allahu xhallahu ala ka thonë, fe dhekir, fe inne dhikra, tenfa ul mu'minin. E ti o Muhammed, përsërit ja usenët, se me të përsërit me ju ban dobi besimtarve. Apo, në Kur'an e gjenë një ajet të përsëritur, një ajet, dy, tre, i njëtë ajet, inë në ledhina amenu, va amilu salihat, inë në ledhina amenu, va amilu salihat, ja ajuha ledhina amenu, ja ajuha ledhina amenu, të përsërit me, pse val? Ka po Zoti nevoj me përsërit, se endet njëherë s'kam jaftu? Jo, Allah, i kam jaftu. Mirë po Zoti ka zbrit shëriatin për puthje me neve, e na shka jena, jena insan, harojna, edhe na bohen senet fasat. Edhe termi vëzëri duhet mu mush me shpirt, duhet mu vadit se thahot. Nëse zvaditet, nuk u jitet, nëse nuk i jipët ati fuqi, atëre dështon. Ndërsa Zotë i unë të bare kjo e te ala, për vëzërit ka folë në Kur'an dhe ka premtu me gjennet për dy vëzër musliman. Dhe do të citojna tekstet e pengamberi së sëllem nga Allahu të bare kjo e te ala. Andaj qëllimi është pra, që t'i japë mi pak uj, pak shpirt, pak vaditje, termit ndërvlazror. Musliman vlezër, termi madhë vlezër. Fjale madhe, që kemi përmenë se Ebu Hurajrës, radhijallahu anhu, kër i shkoj njani për njerëzve dhe i tha, vëllahi du për Allah, tha nalu. Nalu se shumë fjale të madhe ki thamë. Dhe vëllahi du për Allah, tha mo se shumë fjallë të madhe i të thanë. Tha vallaj du për Allah. Tha mo se fjallë të madhe i të thanë. Tha pse si të mlan me e po huqe ta? Tha me e shtiju në dorën te me në gjepin tanë. A nërvëzohësh. A dyshan. A, edhe shumë aja. Po, ma. Jo, së dorën me të shtin gjep. Jo, me të përshëndet a problem. I palet se më ka përshëndet mua. Do më dhonë neve duhet me hy pak në lëkurën e sahabeve. Qysh kanë menu ata? Shikoj Ebu Hurajra, a bash menon se Ebu Hurajra refuzon një njeri me pas vëlla musliman? Jo, ka dash mi thonë, mos thuj për Allah, thuj, po du me dash për Allah. Qishtu nashta nuk ishkon e gabume. Ama po du për Allah,
dhe ta shof me se ashtë shumë, shumë e randë. Allahu na mundsof, më kam vazhdi për Allah. E vara vlezër, Allahu Gjelle Gjelaluhu në surën e Zuhruf, ajeti 67, thot Zotë i onë të barek e vëtë ala, El akhilla u jau me idhim ba'duhum li ba'din aduun illa l muttaqin. Thot Zotë i onë Gjelle Vala, El akhilla vlezërit dhe shokët, jau me idhim ba'duhum li ba'din aduun. Kërrejt shokët, kërrejt vlezrit, ditën e gjikimit janë armiq të njëri tjetrit, illa përveç. Djetarë kanë thonë, shikoje qëfar hyrje në vlezri. Njëherë ka vendosë fillimisht se shumica janë armiq, pastaj ka përjashtu pak nga ato që duhen për Allah. Shkoj dhe njëherë lezoj ajetën e Zotit të barë kjo, surë Zuhruf, ajetit 67. El akhillau jaume idhin ba'duhum li ba'din aduun. Miqt dhe vlezrit dhe shokt ditën e gjikimit krejt armiq kanë bukon. Para mendo vlezër, shumica sot çka isha ti, miqt dhe vlezër ditën e gjikimit kanë murrok në mes veti, armiq në mes veti. Jel anu ba'duhum ba'da, e malkoj njëri tjetrin, illa përveç. Kush janë këta përveç? Ka thënë Zotë i unë gjellë vala, illë lë mutë të kinë, përveç të devoqëmëve. Përveç të devoqëmëve. Kush janë të devoqëmit? Për shpjegimin e fjallet të devoqëmi, ne kemi mi përmend fjallet e pengamberit, sallallahu aleyhi sallem, se çka do me thonë i devoqëm? Se djetarë kanë thonë i devoqëm, vetëm ata shka në dashurit e tëre, në dërlazërore, s'ka pas asë një grimc i ashta emrit Allah. Kjo është e ranë, lezër. Ashtë si e ranë për folësin edhe për dëgjusim. To nuk ke kemi për qëllim me pohu se na kena mri grad, vetëm me e qelë temën. Vetëm me e qelë temën. Të gjithë dashamirët, meqët dhe vlezërit, ditën e gjikimit, më thotë Allah, këtë arme qikije. Këtë arme qikije. Po shaj ka bashku pash Allah. Ka bashku interese dhe vërdia, dhe përstashmëria, dhe gjinsi, loje. Allahu Gjelluara e ka përjashtu vetëm të devatshmin. Ana jemi të kërkim të këti të devatshmin. Djetarë kanë thamë, raporti Zot dhe Vla është kështu. Kun bi rabbike bidunin nas. Wa kum ma'a an-nasi biduni nafsik. Kjo raporti me Zot dhe Vlla, dikush e përzin. E përzin. Dietar thonë, sa i përket me Zotin tan, bënu me Zotin tan dhe mos tani çka thon njerëzit. Ridha an-nasi ghayatun la tudrak, ka thon Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'iu, ki Imam i Madh al-Jalil al-Kabir, ka thon sa i përket razillokut njerëzve, smrihet, kur smrihet. Ata shka të bojnë? Ka thonë, këshirët shka të banë dobit e Zotit jëtë. Pra, raporti me Zotin tanë, zbanë mi përzi njerëzit. Qa dhe më në zbanë mi përzi njerëzit? Ti këshirë me Zotin tanë raportin reguloje, drejtoje, gdhende, pastroje, kristalizoje, letë jesh i dashur të Zotit jëtë, pastaj, e pastaj ka muhabet se njerëzit thojnë, shka s'thojnë? Ja rafidit i kje, e shajnë Ebu Bekrin natë e dit, e shajnë Omerin natë e dit, e lanun e hu, o ju pëgjidun e hu, e urrejnë, e malkojnë, ju kefirun e hu, e bojnë të këfirat, a i thënë qafir, bile e bojnë qafir dhe aska se bojnë qafir Ebu Bekrin, dhe kanë libra, se kush dishon me kufrin Ebu Bekrin të është qafir. Apo? Dhe Ebu Bekrin është i ditin gjennet, elhamdulillah. Mirë po, kun me anë Rabbik bidunin në, sa i përket raportit me Zotin tanë, mos e qaj kokon për njerëzi. Kjo është ligji Zotit e bareke, vë te ala. Mirë po, kjo a e prish raportin me njerëz asni herë. Dhe shumë njerëzi këto nuk mundën mi harmonizu, po na i harmonizojna, dhe djetarët i kanë harmonizu. Pra me Zotin la, nuk ka ati muhabet. Unë nuk mujnë me thonë, apo përshatë është ti me muhe, një badetin temë. Apo, ata këshirë minashtë të shketa, besojnë si na, e, nuk nga qonë,
shkena mundësi me qakohën kështu. Si cëli ta shkamenon për një mesele, për tuk meselen, për detalët, s'ka mundësi, Allah. Njëri ju duhet me gjithë rrugën të Zoti i ti. Mirë po, kun me anësi biduni nefsik. E kundër ta. Kur vlazrohesh me njerëz, kur ndërtojsh raport vlazror me musliman, leje vetën të shpia. Qa do me thonë kjo? Pra, të Zoti jot, ti edhe Zoti. Tu më se përzi kërkan. Ti edhe Zoti. Kur t'jesh me njerëzi, me vlazni, me shok, me dashamir, me miq, ti pa nefsin tanë. Pra, ti pa ego. Ti pa ego. Nëse ti me ego, një ditë për ditëve, ndami. Kjo e ligjë. Si ti jesh me dikan, me ego, edhe me nëzje prit një detalj, një rëshqitje, një gabim, ki nuk ti nuk i ki vlati, ki dalë në prit këti. Nuk mundet një vlati mu i dalë në prit. Jam të prit, unë e di se dita ditës ki kam rëshqit. Po ti be vlarë mik e ki këta, nuk e ki mik. Andaj djetarë kanë thonë, vlazni lëku është egon të shpia me vlazni për jashtë. Për ndryshe vlezër, veç muhabet është ajo, prallë, gjepura shka i thojë, muhabet i kotë. A dhe djetarë kanë thonë, drejtoj e raportin me Zotin tanë dhe mos të përzijet kërkush këto. Dërsa drejtoj e raportin me vlaznit e to dhe leje vetën tanë. Ka më ti, a, mu mos me mguhe. Edhe shka u po është mos me mguhe ti, prishë vlazni lëku, i jo, va. Imam Shafiui, kër ka debatu me një për i djetarëve, edhe kam polemizu. Dhe kam bo gjidal, debat. I mundi me pare mundi farë debat i kam bo ato, kër Imam Shafiui akon maja e gjuhës arabe. Edhe normalitikisht a ju e ka një vetë në gushtë të vlasë, e kia ka zonë këtë dyrt. Edhe më vone ka pa që ju mërzit u shqetsu, edhe ka fillu pasaj rrugës më smifon. Ka shku Imam Shafiui e kanal. A të saherë që i nësë pajtohëmi të makëtën shpinën, a? Ka thonë, po ku i gjendë di musliman që ashtu? Mëna, saherëve që ti nuk pajtohësh me mu, ti kemi makëti shpinën, a? Ata nuk ka vlazin lëkja. Ka thonë, Shejkhul Islamu të imi në me gjmul fetawa, e fe kulle me khtelef e muslimani të hegjara, fe la jeb kalil muslimine osbetun, wala uhuwe. Ka thonë, a saherë që di musliman të kanë një polemik, kanë me jakë thinja një tjetër shpinët, ka thonë, kështu si edhe vlasni lëkë mes muslimanve. Sahabët, Ebu Bekri dhe Omeri kanë polemizu, vlezër. Kanë polemizu. Ka rast edhe, janë i dhnu, dhe kanë shku të përmësam, janë pajtu. Kjo është ka argumenton. Aja njërzori është, ama leje egon të shpia. Leje egon të shpia. Pra, Zotë i unë gjellëvare ka pru themelin e kësaj mesele se të gjithë njerëzit janë armiç ditën e gjikimit përveç të devotshmëve dhe thamë se të devotshmit janë ata se duhen për hirtë Allahu të bareke wa te ala. Transmeton Imam Maliku në Muwatta'n e tina, ka thonë nga Muadh ibn Jabal radhiyallahu an ennehu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, se kjo e ka dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë, qala Allahu te bareke wa te ala, ka thonë Allahu jalla jalaluhu, wajabat mahabbati lil mutahabbin fiyya, ka thon wajabat, wajib është me i dasht unë ata të cilët duhen për mua. Shka fjallë shkurt e ka thon Allahu Gjellewar në hadith kutsi transmiton Imam Maliku me isnat sahih, me isnat shumë të shkurt dhe të pengamberi sallallahu aleyhi sallam, dhe qka thot ka thon Allahu Gjellewar wajabat, wajib është. Dhe fjalla wajabet, për ta kuptu hadithin pak më thelb, wajab, kër i thojnë në wajabe, nga rrëdhë fjalla wajib, wajabe është me ra diqka. Wajabet, i thojnë wajabet i el-bakara, ra lopa, wajabet i linsan, ra njëri. E di u dikush me thonë, ka dojtë sa pikë to në wajib atje. Arab kështu i lidhin. Wajabet, wajabe me ra. Po pse është përdor obligimi me fjallën wajjebe, se ka ra kjo mesejle, mora është është të mu kryje. është kryje, dhe mëllë, akti kryje. A dhe dhe në wajjib. Andë e pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kër ka folë për guslin, që ka thonë? El guslu wajjibun ala kulli muslim. Gusli është wajjib për çdo musliman. Një numër i madh i dietarëve kanë thonë, nuk e ka për qëllim wajjib shëriat, pa e ka gjusor, ka ra, së është wajjib. Shiko?
ka kthip, ka tjetron, ka thonë, jo e ka për qëllim aspektin gjuhësor, jo vajib për ka, vajib kara, sësht vajib. Pra, Zoti jo në gjelluara që a thot, vajibet me habbeti, do e mos i dua ta, të cilët duhen, fije. Fije do me thonë, vetëm për muë, jo për dikant tjetër. A di që ka me thonë, vetëm për muë, vlezar? Në shpjegim të këtë hadithit, gjenë, do një herë thush, s'pas në vla, hajri shala. Ose une se pas në dikant vla, jo vetë sëm pas ka aj. Po raporti ndërsjet. Djetarët e di që ka me thonë, mu të habin e fije, që duhen për muë, do me thonë, aj e do t'i kam për Allah, edhe për me u prish kjo lidhje për Allah, du t'me dalë diçka me madhe se sa kjo që i ka lidhë. A mundet me dalë? A e kuptut? Do me thonë, aj e ka lidhë një lidhje. Kjo lidhje është Allahu. Për me e prish kjo lidhje, du t'me dalë dikush me i madhe se Allahu. Ku me gjetat? Allahu Akbar, Allahu me i madhe. A e kuptoni se ku të prishën njerëzit që para kësa i kanë thanë e du për Allah ketë, e kanë vla musliman, e ku ta shifë se u ka prish, mos meno se e ka pas për Allah në fillim. Se a mos po dajnë e pretendu që e ku në gjithë një matë madhë. E tash, ha, s'ka o mundësi. Nëse e do t'i kanë për Allah, dush me gjithë një matë madhë se Allah, e me thanë, vëllat të rështash dhe ishta për Allah, e tash, në kumë, Allahu Akbar, Allah është maj madhë. Andaj Allahu Gjellole ka bëhu e gjebet, nëse duhen i veç për muë, obligim edhe unë e kam ju dashtë, ja ka bëhu obligim vetë vetës. Andaj a përshqipni sa është ndërlidhur besimi, akideja me raportin ndërvezër, shumë vezër, shumë. Dhe i risa, këtë ta përfundoj me lejnë e Zotë Gjellole, në hadithit këtë të shofmi, se për nga mbire a lejnë salatu e salami, disa sahabe i ka këshilua dhe me hingënët, po, duhi musliman që shedo vetëm. Janë sejnët të ndërlidhura. Sa do që na shpesh herë, shejtani na i danë. Sa është be kusht kjo? Nuk është kjo kusht kjo. Rani kusht, vjeni kusht, rani kusht, vjeni kusht dhe dalmi të Allahu Gjelluara që shta për nga mesra e të drune me din muflis, e dini të falimentumin. Ha, kjo. Kjo që ka irdhej ke shurutët. El muslimuna ala shurutihim. Ka thamë për nga mberi së sellem, musliman ju rrim pas shuruteve, kushteve të tëre. Pastaj vazhdon hadithi. Se ne ka të respetu Imam Maliku, ka thënë Allahu te bareke ve teala, wal mutajalisin fiyya, dhe ata shka bojnë mexhlis veç për mua. Mutajalisin fiyya. Shikoj vëllazër, dietar kanë thënë nuk ka problem, kafja më kon vesile, çaji më kon vesile, qysh është edhe vendi vesile, kauçi, shtrati, tavolina. Se ti ku të ulesh me dikan nuk shtrini, po ulesh. Edhe e kije një loj kultuk edhe një loj tavoline. Po nuk banë mu bo tavolina ajo që anë kam ledhë neve. Se shumë mirë ko ka qëtë menejt. Që kjo kafe shumë e mirë. Që kjo restoran shumë i mirë. Unë e vesh me qëta se qëto tjertë së mu i mi bajtë. Ku ka kështu në islam. Nuk ka, nuk, ti ose të ka bashku e ftyra, veshja, tabiati, karakteri, vesët, apo qka? El mu të gjelisi në fije, ulen veç për muë. E mu ullë me dikanë për Allah është randë. E sidomos në kohërat tona ku vlezër, në emër të Zotit, asë një muhabet zbohat për Zotin të vëllin. Në emër të Allahut, asë një muhabet për Allahun Gjellë Gjellalu. Ku është Allahut? E mu, ju khadi unë Allahe vë ledhine amenu, i mashtrojnë Allahun atë që kam besue. Kjo kritik për të gjithë neve, vlezër. E dyta, vazhdan hadithet e thotë, wal mutazawirin fiyya, dhe ata çka vizitohen në emrin tim, në emrin tim. Pse vizitove? Vetëm për Allah. Vetëm për Allah. Këta mundesh mja thon ti 1 milion vllaznive, dhe asnjëri s'e ke vizituar për Allah. E din Zoti jot cila ka qenë ajo vesilia, qoftë egoja e madhe, qoftë ka periferia e zemrës atë ndonjë lëvërdi, ti nuk e di. Pastaj ka thonë Allahu te bareke ve teala, wal mutabadhilin fiyya, dhe ata që japin njëri tjetrit për mua. Për mua, vetëm për Allahun xhelle xhelalu. Për mi kuptu që to, ma thjesht, vetëm këtë i në kundërtën. Sikur që thash, ndarjen,
pas bashkimit për Allah, këshire mirë. A u kam bashkë për Allah, apo diçka tjetër. Pastaj, me gjlisin, këshire mirë, për çka bashkohet, se së mundet munda një me gjlis dhe një kuvend i vlezërve musliman, vetëm se në fillim ka pas diçka gabim. Dhe dyta, dhe tjetra, e treta, dhe ata çka vizitohen. Nëse ka ndalë vizitën, edhe në fillim ka pas problem. Dhe e fundit, me dhanë për Allah. E, unë e jepësha, jepësha, ishtë ashtë s'po ma di. Apo? Masit ndahë, thot, veç unë e njofë ata, ju se njëfë, nësë keni nejtë, ma shumë se unë e me ta. Po ti përsha keni nejtë? Keni nejtë për tash masit ndahë, me në kazu se nësë pe njofë, në ti pe njëftë, bisel u huë, sa e kejë që kjo lidhje që ashtë. Ki po kësi njërzi? E njofë unë e ata, e njofë unë e keta. Nuk na intereson neva njëfa se njërë të gjithë janë gabimtar, të gjithë janë gjunaqar, të gjithë kanë rëshitje, gabime, neve na intereson ajo që ka na ka lidhë. Allahu gjellua, s'ka të meta, s'ka gabime, s'ka vese, s'ka likësia i gjellua ala. Edhe ajna ka quajtë musliman, hu e se me kumul muslimine min qabl, ju ka quajtë musliman në para kësajna, hu e fi hëdha edhe në Kur'an. Andaj, kjo është hadithi parë, i cili e shpjegon ajetin e surën Zuhruf, se të gjithë do tjetë armiqë përveç se atërë qka duhen për hirë të Zotit të bareke vë të ala. Duke i largu të gjithë të interesat, duke i largu të gjithë të levërdit, qovë të dhaja levërdia shka te e pritë për një shoku tanë pas 10 viteve. Qovë nëse e shëqëron ndikanë sot në emër të Zotit, dërsa qëllimi ka qenë pas 50 viteve me të abonit mirë. Sa është për Allah? Nuk është për Allah. Pse? Se ti mas 50 viteve. Po nëse vdes, një jetë e ki pas 50 vjetë, s'ka lidhje. Që që një ju dhe me pas kujtes dhe zërë. A dhe kjo është bereqetja, Allahu Gjelluala ka thënë, va'tësimu bi hablillah, kapuni për litarin e Allahut, wa la të farraku, dhe mos undani, fe të fshelu, dhe të dështoni, wa të dheberi hukum, dhe frima juve të shkoje. S'ka frim. S'ka frim. Që që kanë thënë, djetarë dhe shekhu njësëmë të imije, pas vrasjes e Othmanit, nuk janë qëtësu qështet e muslimanëve. Pas vrasjes e Othmanit, nuk janë qëtësu qështet e muslimanëve. Pse? Gësa e kanë prish vlazin lëku. Ka me doza, pa janë prish doza. Ka i pushteti, ka i politika. Kanë vrasjes njërës për pushtet. E kështë më ranë, Zotin Arvit. Tjetër, shpjegim nga pengamberi, sallallahu aleyhi sallem, mbi ata se kush duhet për Allah, dhe kush është vëlla për Allah, pa interes, vetëm për madhrinë e Allahu të bareke vë të ala, dhe vetëm për djekën e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, ka dhani më muslimi, në sahihun e ti, babu të hrimu dhulmin muslim, wa khadlihi, wa demihi, wa irdihi, wa malihi, thati më muslimin, kaptin mbi ndalimin e zulumit ndaj muslimanve, ndalim ndaj tradhtisë së ti, të gjakut të ti, të nderit të ti, të pasurisë të ti, të brëndshme dhe të jashtme. Nga Ebi Hurajra radhiyallahu anhu, thot ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la të hasedu, mos kini zili njëri tjetrin. Mos kini zili njëri tjetrin. Dhe me thonë, nuk ka mundësi në zemrën e një muslimanit që ka i thot një tjetrit vla me pas zili. Nuk ka mundësi. Zilia është konflikt me kaderin e Zotit, që ka thoni Ibn Qayyim el-Jauzije. Konflikt me kaderin. Pse ja dha ket? Su dash mi ja dhan. Ha? Ato pashpëritit e nefësit mrejna. Ki nuk e meriton, po hajri shala. Ku me dit? Allah, Zotit jo nuk gabon. Nuk gabon të bare kjo vëta. Nuk e ka këti di kanë, masi e ka qitë në dunja me dhanë, prit. Tha o, s'ka kështu, gjellë gjellëlu, kur ta kryoje, kur ta furnizoje, kur ta begatoje, a je din shumë mirë pse? Qoftë edhe istidrajën, qoftë edhe jo besimtarën të cilin e furnizon për ta tërhesh drejt dënimit të ti, Allah unë arrujt. Mirë po, aj nuk ja ka huq. Veç rafidit menojnë se ja ka huq mesajin Allahu në përmjet Gjibrilit. Okay. La aklen vë la sharan, as logikisht, as shëriatikisht. La të hasedu. Nuk ka mundësime po zili në mes vëzërve musliman. A që në më tonë zili vëzër? Edhe kur gjokësit gushtohet. Nuk e thua asni fjallë. Ama të shpirtit do me të plasë. Për shka do me të plasë? Pse Allah e ka furnizut i ka menin i metë? Se Allah e ka vegatut? Shka për të plasë shpirtit? Kjo luft e shejtanë dhe du me largue.
Andaj vëzët e Jusufit dështën me mit pre begatis ka edhe Allahu Gjelluala. Dhe i kapi pra për rahmeti Zotit të bareke vëtë ala. Thotë për nga mbiri alai salatu e salam, la të hasedu. Dhe këtu para se me vazhdu me inumruhe detalet e të devotshmeve të cilët duhen veç për Allah, këtu vetëm një element. A di kujt po i drejtohet për nga mbiri alai salatu e salam? Jo neve, vëzër. Jo neve. Po ju drejtohet sahabeve. Do me thonë edhe sahabët pas kanë pas nevoj me ja u thonë qëto mesele. Dhe me stojë dikush, a, ka e gjithë kështë këtë temë tash. Për nga mire e sëmëme pas ka gjithë me folë në mesin e sahabëve. Hadithin e sahi, muslim, la te hasedu, mos kini zili njëri tjetëri. Kujtë pi folë? La te hasedu është folje e ndalesës nehi me për emrin e ditë, ju. Jo, jo mos kini zili ata shka vin. Jo laje të hasedu, la të hasedu e kafshin nunin për me mbet për emri drejtues, ti, kujtë ti, Ebu Bekër, Omer, Othman, ju këtë komplet, shka për ju shofu në juve. Apo? Atyre. E nëse atyre, që a fol për neve? Allah u në rrët. Pasaj thot, u ala të në gjeshu, dhe mos bani të nëgjush. Fatë këtësish në gjuhën Shqipe s'ka për këthim bukfal. Të nëgjëshu minë nëgjsh. Nëgjsh është, i kini pa, na për trekti, na për pazare, e ka njënë një 3-4 veta, edhe i silën shokit vetë që ka ka duqan, edhe folin për qmimet. Apo ma shetë për qekaq. Nuk e ka për qëllim me ble, e ka për qëllim atyre tjerë dhe shka vinë mi thonë, qekaq e pas ka këtë qmimin. I vinë 4-5 veta i thotë, apo ma jebë për qekaq. Ato tjerë thojnë, qa që pas ka shmimin? Kjo është të nëgjush me bo dalavere. Për e nësëm ka thonë, la të nëgjushu. Pasaj ka thonë, wa la të ba gadu, dhe moskini për njëri tjetërin bugd, u rejtje. A pas ka mundësi me hi u rejtja? Si kur mës të shka në mundësia, hipotetike, se kishton për nga mbira dhe i sëra të sëra. Po e kështon mundësia, jo hipotetike. Po trashot etike, qka të dushtuji, praktike, në zemër dhe, ta merë zemër në kompletu rejtja. Ka, që ka thonë i bënkajim e lëgjauzije, hasedi dhe u rejtja, i kthejn edhe sendet konkrete të mira në të këqia. Por shembul, nuk po di, një ftyre bukur, një telefoni bukur, një veture mirë, zilia e banë dhe qatë mirën me po të keqe. Ja gjena ja to, defektet. Ka thonë nëse për sendet konkrete, zilia i këthem mrapsht, parameno për ato abstrakte shka s'qifën. Parameno për abstraktet. Por shenjë mbëllë shpirtin kërkush nuk nëjshe. Nëse aj për trupin me ndonë me zili, parameno për shpirtin, që shep imaginon aja gje, ku me ditot, ki uk mrejna është. Zotin arujt. Dhe më thonë, la te bagadu, nuk mundet me pas urejtje. Allahu Gjelluale ka ndalue. Uala të dhe baru dhe mos ja këthani shpinë njëri tjetërit. Mos ja këthani, veç shpinëm ja këthi, ndalume. Pse valë? Jasë të ka bashku? Allahu te bareke vë tala. Sa vlezër sa të ja këthani vlezërve shpinëm? Dhe me vetë, janë isë më belbzu, zdi shka me kalzua. Dhe me vetë, bjema një jep argument, shëriatik, provë, dokument, të islamit, të imanit, të ihsanit, se ti nuk lejohet që ti mi fo dhe me akti shpinën, a, mësë më gushta, po. Po nuk shojnë të punë të Allahu Gjelloha. Nëse një njëri të bje me pitje në ngusht, që ishtë dvend të Allahu kërë dvend në të pitje? Pse si fole? Pse ja këtheve shpinën? Berë më përgjigje. Ska atje. Atje janë zjarë dhe në gjennet. Shkon në tonë ose këtonë. Nëse një njëri të shtinë ti e më ngushtu, se s'ki gjevab, parameno para Zotit e bareke vë të ala. Andaj njëri ju duhet me pas kujdes. Wala je bi' ba'dukum ala bej' i ba'din. Pasaj thot për nga mberi sallallahu aleyhi sallam. Dhe mos të ndërhyje njani për juve në trektin e tjetërit. Ta ma me shetë dikush se ka bo një biznes, edhe ka marveshje, dhe ka mor hapat, hujum. Se ki u bo milionere ma zumuhe. Ma dhe unë e kumpo që këtë ide. Ani mere. Mirë po kjo nuk është prej vazërisë. Të vazëris, mi njëherë kërshimi da. Kjo nuk ka. Wala je bi ba'dukum ala bej i ba'd. Mësë dërhini njëri tjetëri në pazarë, në trekti.
Tjetra, vazhdojmë për nga mërë alai salatu selam, duke shpjegue se çka do me thonë më dash për Allah, pasaj thotë wa kunu ibadallah. Kjo është mahallu shahid. I thojnë dietarët, pjesa e cila dokumenton dhe është provë për meselën që ka përfolmi. Wa kunu ibadallah. Pra, në islam gjithmonë ka largime dhe pohime. La ilaha illallah. La ilaha, nuk ka të adhuruar përvecse Allah. E tash, në vlazëri, nuk janë këto, dhe është kjo. Qëto i mohon, edhe qka pohon? Kunu ibadallah. Bëhuni rob të Allahot. Shpreje cila i përfshin kret tjera. Rob të Allahot. Ti, une jemi rob të Allahot. Ska une ti. Jemi rob të Allahot i këthemi librës e Zotit e barëk e vëtëjane. Ska ndrysh. Pasaj dhëtë për nga mbire alai salatu e salam. Ikhwane vëzër. Dhe djetarë kanë thonë, vëzër po hi pak edhe në aspektin gjopësor, dhe është ta i duke shqetsuse dhe në veritë se mirë për janë shumë të dobishme për ata i cili do në me ju në hadithet e për nga mberit alehi salatu salam. Kunu ibad Allah, ikhwana, i thojnë në gjuhën arabe, me fëullum bihi, kundrina, dhe i thojnë hal, gjendje, bëhuni rob të Allah, rob është kundrin, pra robria du të më konë bityje, dhe më thonë ti komplet robi Allah, dora jote, robi Allah, koma jote, robi Allah, el muslimu men selime, el muslimu në minjedihi, musliman i vërtet është ta i cili, musliman djanë rahat për dorës ti, qysh rahat? Kjo dorës, prejk se Allah i ka thonë, na ulu, a më unë e kam dorë, po të ekipo së këtë me përdorë, a më unë e përdorë, a më se musliman, a më të prishët imani, a i shikoni këto lidhjet që shqipan për nga mberi, ale i salatu sëram. Gjithmonë bërthamën e këthen të Zoti. A më unë e muj? Po t'i munësh. Unë e dim që munësh. Dhe zlumqari munë, di ka vrat 600 minjarës atje. A më i thojnë, la'netullahi alej për dit. Allah e malkoft, Allah e malkoft. A po, beshar e sedin. Mirë po, ne du t'a kuptojmë se bërthama është e cila neve në lëviz. Jo muj s'muj. Unë e muj, po ti mundësh, po Zotis le. Nëse i ki thonë që unë i besoj Zotit. Andaj dhëtë për nga mirë ali i sëratës ram. Kunu i bedë Allah. Bëhuni rëptë Allah. Kjo është kundrina. Gjendja cila, cila gjendje e përdiqme, ikhwana. Vlezër. Bërthama i batë dhe gjendja praktike, vlezër. Pastaj dhëtë për nga mirë ali i sëratës ram. Shiko farë. Lezër, hadithin e sahih muslim numër 45. Kush donë të shpia me e lexue. Hadithi në muslim. Dhe shikon e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam lloj lloj shpreje për dorë për me fuqizu këtë përthamë. Deri tash a ka e qartë? E qartë. Vazhdon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Në po të njëjtin hadith, thot: El muslimu akhul muslim. Muslimani i vllai muslimanit. Ja Rasulullah e kuptu më vllai deri tash se është vllai muslimani. Po pse po e thekson? Për të treguar rëndësinë e kësaj. Për të treguar rëndësinë e kësaj. El muslimu akhul muslimi. Muslimani është vllai muslimanit. La yadhlimu si ban zulum, as si shkon mendja vile mi ban zulum. Nuk i ban zulum. E dyta. Wa la yakhdhiluhu dhe nuk e tradhton. Nuk e tradhton. Wala yahqiruhu dhe as nuk e nënçmon. E sa nënçmime dhe tradhtit dhe zullumet bëhen me gjeste, me shkrime, me shikime, me kthime të shpinës. A? I ka thënë musliman ta rrëzojë nëse ke, a? Po nuk shkohet vetë Zoti kështu. Ka për njerëzve të sëmur vëllezër, Zoti na ruaj dhe i shëroft të gjithë ata. I bëhet i fiksohet muslimani si iblisi. I fuksotët, si ta arzoj që ta, këtë musliman kanë mushërua. I haron se 6 miliard qufar frimojnë në dunjo. Edhe mu kanë edhe 1 miliard si që ki, a hajë për njërzimin. Mirë po, së mundja është rëndë. I fuksotë, jo, këtë mira që ki janë gabim. Pse Allah, shumë gabim. Duhet me shnosh këtë problem. Apo?
që do të shohim në ligjëratat e raportit me dietar dhe xhallar, se si njerëzve ju fokusohet një kategori e njerëzve, thotë që ti që gënjë ato arsherri. Dërsa ulemat nuk thonë që ashtu. Dietar nuk thonë që ashtu. Ama, njëri ju ti fokusohet. Thotë për nga mele sëram, si ban zullum, nuk e trafton dhe nuk e nënqmon. Nuk e nënqmon. Kur e këshilun, Imam Shafiu në hap tazi, që e tha? Pi për jash këshila, ma të deshte me më nënqmu, kja dijet. Me paskon këshil, pak ma anësh. Apo, a ma e tja tham tani në këtë tjertë. A mërët vesh, ku shaki? Nuk shkon kështu, kja nuk e këshil. Tjetra, thot për nga mërës në vazhdim të hadithit, e takua ha huna, takvalok jo që të në zemër. Lëzër, këtë hadith, takvalok jo që të e kini një krejt. Po unë pudu me lidhë kontekstin e hadithit që kanë lidhë djetartë. Qka lip i shareti për nga mërës në takvaja që të në muabetin për vlaznilok. Shikone, për nga mesra, takvallok i për do të qëtu, kur për thot këta, tu full për vlaznilok. Pse? Mjekra, pamja, gjamia, gjemati, dhe vëqëmëria e jashtme, nuk garanton vlazëri. Ebeden asnjëherë. A kuptut? Kujt për ju folë? Po ju folë sahabëve, këtë me mjekra. Po ju folë sahabëve, këtë me farzë dhe me sunet e njëzë matë mirë. Po ju thotë, takvalloku, këto, që në kuptonë, mos zulumi, mos urrejtja, mos zilija, mos mashtrimi, mos dollaverët, pi këto burojnë, ati si dush, zgatë e sa dush. Zgatë të vla dhe vëshmërinjë në zemër. Mos i banë zulum muslimanëve. Kjo dhe me thonë, takvalloku ha huna. Thotë transmitusi, ju shiru ila sot drihi thële dhe më ratë, tre herë bani me shenë ka gjokës i ti, ale i salatës. Takvalloku është këtu, takvalloku është këtu, edhe pse ka gjokës i, se në gjokës hinë shejtani, edhe enzejnë mua bejtë, enzejnë, dhe njëri ju do me vluë, dhe kur ta këshirë e raport ka në kërëshi, një vla musliman. Andaj kujdes se mund është me shku të Zotit i dështum i falimentum. Pasaj thot për nga mërë sëlam, vazhdo në adithi, thot për nga mërë alej salat e sëlam, bi hasbi mri imin e shërri, mjafton një njëri me pas shërë. Edhe këtu nuk e ka qujtë musliman. Kjo është lajan të ku anil hava, nuk fletë për hamendjes, tërish tash tha, musliman, zban kështu, musliman, zban kështu, muslimani a vloj muslimani. Tash, që atët për nga mësërën? Bi hasbi mriin, i mjafton një njerit minë shërë, me pas shërë, enjahkira e khahul muslim, që me e nënshmu vlavin e vetë musliman. E ka qujtë nënshmimin shërë. Vesh me nënshmu, leve që ka volaj, leve që a volki. A, prej superioritetit të folë në, sigur mi posë ropë të. Dhe e ka qujtë sharë për nga mbejrë alai salatu e salam. Kullu l-muslimi alel muslimi haramun, demu huë, malu huë, erdu. Dhe e përfundon hadithin për nga mbejrë alai salatu e salam duke thanë, gjdo musliman në raport me muslimanin tjetër i ka haram gjakun e ti, pasurin e ti, nderin e ti. Allahu na bof kësi musliman. Kjo është hadithi për nga mberit alehi salatu e salam, i cili vërteton se me të vërtet lëzëria i te i kalon fjalët, i te i kalon shprejet, i te i kalon pamjet, i te i kalon pretendimet, parullat, simbolet, i te i kalon kafët, mexhliset, kuvendet, është për të kësaj. është një burri edhe një mirësi dhe një hajr i madh e cila është në shpirtin e muslimanit dhe është i gatshëm për vëllezërit e tij, mu sakrifikue, me ndihmue, me përkrahu, mos me tradhtu, mos me urrejt, mos me pas zili e kështu me radhë. Hadith tjetër nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili e tregon ndërlidhjen e besimit me edukatën ndërvëllezërore, gjithashtu e tregon edhe se sa e ka gat muslimani muslimanin. Kjo hadith i ka shumë, vallahi vëllezër, me i përmenë shpjegimet e djetarëve, në dalë ligjëratat gata.
vetëm Ibn Hajeri që ka pru prej djetarëve në shpjegimin e këtij haditheve, shumë mirë, po na vetëm po e citojmë hadithin e pejgamberit alayhi salatu vesselam me shpjegim të vogël. Thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, hadithin e ka nxjerrë Imam Buhariu dhe Imam Muslimi, ka thënë alayhi salatu vesselam: La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu vesselam, nuk ka besu njëri për jush derisa për vëllahun e ti ta doj ata qka e do për vetën e vetë. Ma i siklet, ma shqetsuës për muslimon, se kja ditë s'ka. Do me dhanë, të lëkundet imani, të mohohet imani në këtë hadith, me gjithë se kemi përmenë në akide, se nuk është për qëllim bërthama, po është për qëllim obligimi. Të lëkundet në hadith, mjafton me thamë për nga me sëlam, ti s'ki besu që ishduhet. Ti s'ki besu që ishduhet. Për çka? Se s'ja do vëllavit tanë musliman, se çka do për veti. A di çka do me thonë, çka do për veti, vëlla? Pash për veti që shë do. Qish ki qef me pa vete në mirë, qetë, pa probleme, pa siklete, pa kur gjo që ka të grithë, që ka të thumbon, kërejt musliman që ashtu. Mi pa. Që që shtu më rihet, për ndryshe, vetëm e imi të bo mua betë këtë, vetëm e imi ti i rritë bisedat, për ndryshe të zotë i unë gjellivalë nuk ka kajrë. A da e thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, deri sa ta doje, njëni për juve, tjetrin, që që do, për veti. Mirë, po të vjenë shejtani dhe thotë, kipi meritoj ka me dasha që ka du për veti, ja? Kipi bashkë që ki që ka për... Po me Allah që ki musliman si ti që ka thonë. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa namaz që ki. Po, ki se meriton, be. O kush ka thonë ti se meriton, a të ka përhu me shëriat që e meriton. Ka thonë duje, e pastaj a arrin ata lema muhe. A të ka thonë ti duja si për veti. E a jam rina jo, atërë këta lema muhe se une me kader e di ata. Me ilm, absolut. Me kader, absolut. Si jahuqi. Nuk jahuqi e le gjelalu. Ama ti duje. Ti duje. Qka thaj Imam Shafi'iu? Duke realizu këtë hadith. La wadit tu enne kullën nës të allemu hadhe l'ilm, du këtë ilmin që e kam këtë njërës me mësu, wa la jun sebe i leje shej, edhe mos toje kërkush e ku mor për Shafijut. Ka gratë që smërirle dhe po kërejt që di une kam qef këtë musliman me dit, edhe kërkush mos toje e ku mor për Shafijut. Shembu një historiko shumë lezër që e ka dasht jo vëllavit musliman në Eli Sunnet, por bidat gji. Argument? Thot Hafidh el-Bezzar, edhe thot Ibn Rejab el-Hambeli, në zanë si Ibn Tejmijës dhe Ibn Kajimit, vetëm për të dëshmu një pamje, fragment nga kjo, e murën në kala për të gjikue Shejhul Islam Ibn Tejmijën, Ebul Abbas, e këshin akuzu për akidën e pasër që ka e mbante dhe i qëndron të pas asaj, prej asaj sa Allahu t'i ka sifatet që i takojnë dhe nuk është Allahu Gjellë Gjellë me sifatet të interpretuar agabimisht dhe sa i qëndron bjarës dhe flet dhe ka zbit Kuranin, e këshin akuzue dhe në kryje prej tëre Ibnu Makhluf el Maliki, jeni prej djetarëve të Malikivi cili ka qenë armik i madh i Shejhu Islami u Tejmijës dhe e qojnë në gjyq bashk me dy vlezrit e ti. Edhe e shtin gjikat. Edhe paditësi e lezon padijën. Thot, ki thot, kështu, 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 duke lezu akitën e lisoneti. Ki thot, kështu, kështu, kështu. Edhe gjikat si qka thot. Era, fiha dhe ta'zir. Unë menoj se këta du të me ref mirë. Me evra. Me evra. Një djetar, por Shejhul Islam Ibn Tejmijën. A i ishte vidaxhi. Dhe çka bojnë, i futin burg. Tu dalë prej seancës, vëllavi vetë Sharafuddini, ti vëllavi me ta pas thonë që ta, shka kështë e thonë ti? O, mallkimet e Zotit qofshin mbi juve. Ju më të poshtër se ju s'ka. O, ju kriminelini. Apo? Shire Shejhul Islam Ibn Tejmijë, cili realizon mesajin profetik në praktik, tha, kur e niti vëllavi në vetë, tu thonë, ju i një zulumqar
dhe ja nisi të u lutë këndër atyre. Ja nisi të u lutë këndër atyre. Ibn Tejmija i tha, mo vla, për kam, për kam, për që ata i cili tha du të me të vra atyje. Për shka me të vra? Se mi ki morë muhe 100 eola, 1000 eola, ma ki morë kerrin? Jo, se ti të besu që ish duhet. Për qëta du të me të mytë. Tha Ibn Tejmija, kull, Allahumme, heblehum nuran jehtedu në bihi ila l'hak. Tha, o Zot, tha thuj qështu, vla vit veti tha, thuj qështu, për këta, o Zot, jepja unë i drit që ta kuptojnë me ta të vërtejtën. Jepja unë i drit që me këta ta kuptojnë të vërtejtën. O dhezër, ja menu se Ibn Tejmija u ka bo qaci madhë që njerëzit frigon nga fjallët e tina dhe është argument i Zotit në tokë. Vesh ashtu ta këtu ka? Jo vallaj. Jo vallaj se pretendimet kanë me ngell të kota, e kanë me ngell prap, na kena me ndru jet, e prap Ibn Tejmija kam argumentu me ta, e neve sta një fisoria. Sikur që mesi, neve dhe Ibn Tejmijës janë 800 vite, dhe na mes të 800 vite njofëmi ata, si kodër të tjera, ku janë këtë tjertë? Ka plot, mirë po, nuk beso njëni për juve dhe risa, a e qka i kishtë e burkos për sultanin, ja qoj një letër i Ibn Tejmijës, ma ban Allah se të kisha burgos gabim, halal tha e kije. Dhe vallaj, tha kalzojo kitë kadive atje, kitë qka, qka kanë nënshkrujt me burgos, krejtve tha kalzojo, pa për jashtim kalzojo, se as njënit nuk jabaj haram, kitë halal. As njënit, përvesh njënit, i cili thotë se unë jam armik i Allah dhe pingamberi, këti si jabaj Allah. A këtë tjere, ka thonë kejtë, ja u bartin kuptimin se kanë menu se përgjikojnë me shariat. Kjo është Shejhul Islam Ibn Tejmije, për të cilin do të flasme me ligjërata, inshallah, për jetën e tina dhe ajo se sa ka qenë madhria Shejhul Islam Ibn Tejmije. Hadith tjetër, ka pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, të sinë e kanë zërë Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi, cili dëshmon për raportin shpirtëror, ndërvlazëror, nga Nu'man ibn Beshiri, thot, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, methelul mu'minine, shembulli besimtarve, shembulli muslimanve, fi tawaddihim, në dashurin ndërmjet veti, wa tarahumihim, dhe në mëshirën ndërmjet veti, wa ta'atufihim, dhe dhëmbëshurin ndërmjet veti, methelul jasad, sikur shembulli një trupi, sikur shembulli një trupi, i dhe shteke minhu adhon, të da alahu sa irul gjesedi bis sehri wal huma. Tha, kur të ankohët një gjymëtyr e trupit, i tër trupi reagon me qka? Me pagjumësi dhe efe. Trupi, me dhim dhami, a i thu kamës ti moskaj, se unë dhami atë më dhimët. Me dhim kria i thu durve rini u rahat, se une, jo valla e merë dorë dhe thu, shumë atë më dhimët. Së jam duba rahat, apo? Janis kitë trupi, me dhim barku, edhe koka janis me të lëviz, edhe gishtin, një gisht një vogël me dhimët, fillon me të kitë trupin mua në ku, apo? Dalin djerë se kështë më rahat. Pse? Se je një element, një qenjë e tërë, një tërsi, ta për nga nësra muslimat që shtu janë. Dhe kush nga bje shpegime tjera, nuk i pranojnë. El mu'minune, besimtarët, në dashurin, pas ka dashurin, e dyta, të rahum, mëshirë. Men la jarham, la jurham. Kush së mëshiron, së mëshirohat. Të atuf dhe mëshuri, me një dhimëtën. Qa tha Ibni Hazmi? Vëzëria e ka një definicion. Mu gëzu kur gëzohat, me dhimët kur t'i dhimë ati. Nëse s'ki dhimëta, nuk i e këti trupi. Jeni trupi tjetër, a me këti trupi jo. Pa dhimë, qka i dhemë këti? Pa u gëzu kur gëzohën këta? Problem është. A shumë problematike madhe. Hadith tjetër, nga pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, dhe se në kanë zeri map, muslimi, ka thanë, da'watul mar'il muslim li akhihi, bi dhahril ghaib, mustajabetun. Ka thanë pejgamberi aleyhi salatu wasallam, lutja e njeriut musliman, për vëllahun e ti, pas shpine, është mustajabe, e përgjigjur, e pranuar. A na shka lutëmi pas shpine?
O, Zot, qitë janë shesh dalaletin. O, Zot, unë e di se kja i deviju ma shpejt kalzoje se s'ka dal, mi deviju njerëzit. Që si muslimana? Që kja? Po, vlezër, ta pe tham me fatkeci dhe me dhimt. O, unë e di se i deviju, po veç Allah alem bas 30 vetë dhe ku t'dilsh. Kjo, Lazar, kjo nuk ka dashuri. Kjo urrejtje. Kjo në lëkurën e hipokrizis. Kjo në lëkurën e ujkut me fasadën e deles. Da'watul mer il muslimi li ehihi. Lutje e muslimanit pas shpinë është mustegjabe. Qfar lutje? O, Zot, si t'ket gabime mbloja, si t'ket gjunaje falja, si t'ket devime udhzoje. Ullëzoje, drejtoje, përmirsoje, furnizoje, begatoje. Valla nuk hargjohet ajo, e Zoti ka shumë. Valla nuk hargjohet, këtë dhe me në ba milionera, ajo nuk hargjohet. Këtë dhe qëtu me në ba ulema, nuk i hargjohet. Qa i hargjohet? Nuk i hargjohet, mirë po. Qa kushton mu lut? Mirë po. Mos lutja kalzon për fukara lëku në shpirtit, si kur të jehudve që thanë, i edullahi me këllule, dorë Allah të është në shtrengume. Tha Allahu Gjelluara, gullet e i dihim, ata i kanë dur të shtrengume, e menojnë për Allahun qështu. Belli e dehu me pësut atan, Allah i ka di dur të shtrira, i unë fiku kejfe jesha, asaj për këtë dhanë mës, i apë që shdoj aj. Musimënosaj hargjohë, nuk hargjohë, Gjelluara, hitës hargjohë, kam i adhon njerit fundi që ka i në gjennet, sa dhe të dunjoja. Shiko, njerëzit për një qeverit vogël, për një komun të vogël, dojnë mi dalment, apo për një perandori, dojnë mi dalment, luftat e kriz, e kështu më radhë, për çka? O, Allah, dhe dunjaja, kjo nuk është logika Aristotelit e teksti pengamberit, dhe dunjaja, sa viti i duhur me shëtita ta? Dhe dunjaja, kush i fundit, pa ato tjertë, vetë Zotje dhe sa kanë ata. Nuk hargjohë ataj. Mos me do se, ja, unë shmuj mu lutë vëlla për këtë. Duhet mu lutë me të mirë, shka thonë për nga mbiri alai salatu selam. Pasaj tha, e ndë rasihi melekun muwakkelun, kullema dhe ali ekhihi bi khairin, kalel melekul muwakkelu bi, amin, walake bi mithlin, tha, në kokën e ti, është një melache, e autorizuar nga Zotje për ta. Çdo herë që ka lutët për vllavin e ti, bihajr, subhanallah, kjo rahmeti Allahut. Mu lut me sharr, nuk thot. Shikoj çfarë rahmeti Zoti xhelloa. Çdo herë që ka lutur për vllajin me hajr, thot me laçja, amin. Amin. Amin e dini, Allahu përgjigj. Pastaj thot, edhe ti çashto. Edhe ti çashto. Lazar, mona me këta Ibn Qayyim al-Jauziye e ka përmend. Nuk e shef në një njëri të begatum me sukses në dunja dhe në akhiret. Ka thonë vetë se zemra e ti lutet për muslimant. Nuk mundet. Ku ta shef në një shtrëngum, ja kam shelë Allahu dirt, ja kam privu nga suksesi, as dunja as në akhiret, dije se e ka zemrë në ngush për muslimant dhe Allahu e trajton në bas të zemrës. Në bas të zemrës, qish ta ki zemrë? Një ka qore? Një ka qore. Në ngusht. Hadith tjetër nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe me këtë e përfundojna, ngase edhe e zgjatëm. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, hadith se ka nxjerr Imam Ahmedi, edhe pse këta vëllezër ka shumë. Wallahi vetëm me hadith. Allah se kum përmend asnjë dietar. Por vetë shembullin që ka pruna për me tregu që ka praktikuar. Vetëm tekste hinore të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të shpalljes. Hadith tjetër nga pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe se në kanë dhënë Imam Ahmedin e Musnedin e tina nga Jezid ibnu Esed el Kasri, thot më ka thonë mua pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, e tu hibbu el jannah, a don jannetin, a don jannetin, qultu naam, thash po, qal, më tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, ahibba fa ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsik. Athar në gjuhën arabe, vëllezër, është një formë kushtore e cila kur jepet një parakusht, pastaj vjen gjevabi atij kushtit, vjen me fe. E athar
Më nëse do me mri që ta, mbaju që saj. Apo, in kuntum mu'minin, që shtot Allahu që shpër në Kur'an, nëse jeni besimtar, që shto? Shikot është atë, a e do gjenetin? Po, atëherë, për mbaju që saj, qka është? Atëherë duje për vlavin tana, qka e do për veti. Më pas kanë në shka i këshmi thonë. Me thonë, njone, a do me i në gjenet, po du me i vla. Me qka do me hi? Me qka do me hi? Mos me ndo se vetë me parrulla e me simbole e me përkatsime shkohet e Zotit e Bareke ve Teala. As një farë grimë se nuk luin rol taj. Vetë me realitete të zemrës, të praktikës, të shpirtit, të qenjës reale të islamit dhe imanit në zemrën e njeriu. Andaj pejgamberi alayhi salatu vesselam e këshilloi këtë sahabi Jezid ibn Esed që nëse dëshiron gjenetet e Allahu Gjellu Ala, nëse dëshiron që zemra e ti të arrin mirësin e Zotit dhe tja doje për vlovin e vetë, ata qka edo për vete, e lusim Allahu Gjellu Ala, që Allahu te bareke ve teala, në mundëson që mos të jemi prej atyre të cilët kemi mitësi në këtë botë e në shëndrohet ajo në armitësi në botën tjetër. E lusim Allahu te bareke ve teala, që Allahu Gjellu Gjellu Ala të nabam prej dhe dëvëtshmeve dhe lidha jonë të jetë për dëvëtshmërin. E lusim Allahu Gjellu Ala, që Allahu te bareke ve teala, muslimant këtë që anë Allahu te dihman. Allahu te bareke ve teala ti bashkon zemët e muslimanët të vërtetën. E lusim Allahu Gjellu Ala, që Allahu te bareke ve teala hipokrizit, ndjela këtësit, ti largon nga zemrat tona, zulumet, korupcionet, zilit, urrejtjet, gjithë shka e cile mundon një zemrë të muslimarit kundrejt zemrës të Allahut të ti, Allahut të largon. E lusim Allahun të bareke wa teala, që Allahu Gjellë Gjellalu të në mundësën me kuptu Kur'anin, me kuptu hadithin e pengamberit, sallallahu aleyhi sallam, dhe me këta me manifestu në jetët tona, e kulu qauli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, fa astaghfiruhu, innahu hu al-gafur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.